Studimi shqetësue se rritja me 74% e vdekjeve lidhur me nxehtësinë ekstreme. Disa studime të reja kanë zbuluar një rritje shumë shqetësuese të numrit të vdekjeve të lidhura me klimën dhe bëjnë një pasqyrim të botës ku njerëzit luftojnë me temperatura ekstreme të rregullta. Në një studim zbulohet se numri i vdekjeve të shkaktuara nga temperaturat e larta u rrit me 74% në nivel global midis viteve 1980 dhe 2016. Vdekjet që lidhen me ftohjen ekstreme u rritën 31% që nga viti 1990. Zbulon një raport i ri pa rikti lloj, raporton CNN. Ndryshimet klimatike të shkaktuara nga njeriu të krijuara nga emetimet e karbonit, metanit dhe gazeve të tjera ser nga industria, transporti dhe bujqësia kanë çuar në një normale të re Me më shumë ditë me temperatura ekstreme të regjistruara në histori, studimet e publikuara të njëjta ne japin më shumë dëshmi se ekstremet e nxehta dhe të ftohta mund të jenë prurse. Vdekjet dhe, dhe, dhe sëmundjet e lidhura me nxehtësinë janë të parandalueshme si pas që ndrave Amerikane për kontrolin dhe parandalim e së mundjeve dhe me gjitha të. Më shumë se 600 njerës vetëm në shtetet e bashkurat Amerikës vdesin edhe nga nëzetë si ekstremet gjdo vit. Këtë vit janë registruar 100 draf të lidhura me një val historike të nëzetësis në perëndimin e shteteve të bashkurat Amerikës. Deri në fund të shekullit, më shumë se gjysma e popullësis globale parashikohet jetë e ekspozuar ndaj nëzetësis rezikshme gjdo vitë. Për këtë studim të ri studuesit e Universitetit të Washingtonit e examinuan 64.9 milion regjistrimet të vdekjeve nga 9 vendet të ndryshme dhe përcaktuan se të pakten 1.69 milion nga ato vdekje mund t'i atribojshin temperaturave ekstreme Vetëm në vitin 2019, rreth 356.000 ishin të lidhura me nxehtësinë ekstreme dhe 1.3 milion ishin të lidhura me temperaturat ekstreme të ftohta. Kto janë vlerësime konservative raportuan studiuesit në Lancet dhe ata numra do të vazhdojnë të rriten ndërsa bota përjetoi temperatura më ekstreme. Kto temperatura ekstreme mund të lidhen me të paktën 17 shkaqe vdekje, shumica të lidhura me probleme të zemrës dhe probleme të frymarrjes. Për këto vdekje të lidhura me temperaturën e tepër përfshin gjithashtu vetë vrasje, mbytje dhe vrasje. Studimet e më pashme kanë treguar se ekspozimin da i nëzetsis ekstreme mund të shkaktoj gjithashtu problemet të shëndetit me ndorë problemet për gratësat zana dhe rezultate të dopta të lindjes. Të moshuarit njerëzit me gjendje kronike shëndetësore dhe fëmijit janë në rezikun më të lartë për së mundje të lidhura me nëzetsin.